Prokuroria publike ka kërkuar ndërprerjen e masës aresti shtëpie për gazetarin Tomislav Kozharovski. Në ankesën e depozituar në qytetin e apelit, prokuroria ka kërkuar që gazetari i dënuar me 4 vite gjysmë burg të rikthehet në qelinë e tij në burgun në Shutk. Burime zyrtare pranë prokurorisë kanë konfirmuar ankesën, por nuk kanë pranuar të sqarojnë arsyet e saj. Gazetari u lirua nga aresti me burg për të pritur në kushte shtëpie vendimin përfundimtar të gjyqit. Ai u dënua me 4 vite gjysmë burg për akuzën e zbulimit të identitetit të dëshmitarit të mbrojtur në procesin gjyqësor vrasje në fshatin Oreshtë të Velesit.